Qeveria shqiptare është vendosur të rivendos rendin dhe sigurinë në vend, që e lasim mos më keq, qeveria e Saliut, e Lulit dhe e Ristanit. Mazhoranca është vendosur të luftoj jo vetëm krimin, por mbi të gjitha shkaqet e krimit, shkaqet që e kanë zanafillën tek mungesa e shtetit, aleanca e zyrtarve të policisë me krimin dhe mbi të gjitha, te kultura e pandyshkueshmërisë, seriozitetin e punës së strukturave të policisë, e tregoi edhe aksioni i suksesshëm i ditës së sotshme që çoi në pranga autorin e krimit të dieshëm.